Unë nga të jemë, se po fillon protesta. Zonja, hajde zonja për para këtu, se u bëllë në mura. Hajde për para zonja. Piron, ta që pëshoj. Shumë mirë. Këtu ka patur vetëm monumente italiane, sepse këtu ka patur vetëm vareza italiane. Nuk përjashtojmë që tek tuk mund të ketë në një varë grek, por absolutisht këtu nuk mund të ishin 6.000 të vrarë grek, sepse këtu, në këtë vend ku jemi ne, nuk ka patur asnjë betejë të rëndësishme midis italianëve dhe grekëve në luftën e dytë botërore. Më përpara ne kemi nxjerrë këtë fotografi të një monumenti, të një regjimenti të Italisë Qendrore, Toskana dei Lupi, i Lupit di Toskana, më falni, do të thënë ujqit e Toskanës. Ky monument ka qenë atje më tan, shumë pranë nesh, por ky është një monument tjetër që ka qenë pikërisht në të njëjtën zonë, çka tregon dhe ky është një formacion ushtarak akoma më të madh, është divizioni i Modenës. Çka tregon se i gjithë ky vend këtu ka qenë vendosja e reparteve të fuqishme të ushtrisë italiane. Neve kemi ardhur këtu për të diskutuar pikërisht për pikën e tretë, për humanizmin, që populli shqiptar është shumë human. Dhe pikërisht çfarë po bën? Në mënyrë ligjore ka aprovuar gërmim, varrim, zhvarrimet. Ka vendosur që të ndërtohet edhe një varrezë për të gjithë këta eshtrat e ushtarëve të rënd grek, pavarësisht se kanë qenë pjesë e ushtrisë pushtuese greke. Atëherë, neve ngrejmë pikërisht shqetësimin ton. Si është e mundur që janë lënë në harres pikërisht ata qindra dhe mijëra viktima shqiptare të popullsisë ose të që ata i kanë kundërshtuar me armë pikërisht këto forca pushtuese greke në Shqipëri. Qëllimi i kësaj proteste është që të sensibilizohet shoqëria shqiptare për disa fenomene të cilat nuk janë në përputhje me vullnetin e saj, lidhur me çështjen për shembull të ndërtimit të varezave të ushtrive pushtuese në territorin shqiptar. Kuptohet që gjithë pavarësisht të veshjes së problemit me natyrë jo humane, jo njerëzore, jo të drejta të ushtrive gjatë periudhave të luftës, këtu nuk është kaq i thjeshtë, nuk është kaq e thjeshtë çështja. Këtu është çështja se shteti gret po ngul piketa në territor shqiptar.